Bashkë me bashkësinë evropiane, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne do të merremi me çështjen e integrimit, inkorporimit të sistemit të shëndetësisë dhe të arsimit se veç qëto kanë metë. Po. Pra, të asociacioni për bindjen time të fuqishme është i tejkalum. A i friksoheni presidentit amerikan Donald gabime- Trump për sa i takon një marrëveshje të mundshme? Ti ti e din që nuk friksohem unë, kupton? Nuk sa herë do të Jo, të frikësimi- Nga fuqia, jo, nga pa i friksohen zoti Ne Kurti. jemi ne jemi në të drejtën tonë. Ne jemi në të drejtën tonë. Raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi thënë që i kemi tridimensionale, diplomacia, zhvillimi dhe mbrojtja, po blejmë armatim, Diplomaci do të na vinë jemi zero. Javelin, po a dim se nuk është ndoshta në shkallën që do të kishe dëshiruar, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë orientime të tjera tash. Nuk e kanë Ballkanin në epiqendër. Ama kryeministër, pikërisht to A që e është mirë kjo që, Po që më se ka intereson- Ballkanin në epiqendër apo keq? Se këtu mund shihet në dy drejtime. Një që se ka vëmendjen e duhur, Nuk e dim si do ta kishte qasjen, po më besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia, Zoti Kurti. Kina, Irani. Tash na me kqyr mur e bëm ato në Kuvend të Republikës. pa është bërë detyrimisht se dikush tjetër këtë Nuk, njëri tjetër. nuk është e kur mobilizuese. Pra, një lloj miku në Gaza, Po. nuk është keq me marr pjesë. Me, Okej.